Parada St. Patrick, New York City 2026. Fifth Avenue, zëma e Manhattan, jeshqilja pushtoi gjithçka, pavarësisht qiellit gri dhe erës së ftohtë që frinte fort, rreth 2 milion shikues u derdhen përgjatë rrugës, duke krijuar një atmosferë plot entuziazëm, muzikë dhe unitet për të festuar 265 vjetorin e paradës së ditës së St. Patrick, parada më e vjetër dhe më e madhe në botë. Nati ishte i irlandezëve, ishte se edhe qielli ishte i kthjellët, dielli shkëlqente dhe temperatura rreth 6-7 gradë Celsius, perfekt për të marshuar dhe për të festuar në New York City. Parada filloi saktësisht në orën 11 të mëngjesit, sipas kohës lokale, siç ndodh çdo vit, dhe do të zgjaste deri rreth orës 4:35 të pasdites, me itinerarin e saj që është i njëjtë dhe klasik, duke u nisur nga kryqëzimi East 44th Street dhe Fifth Avenue, duke kaluar pranë katedrales madhështore të St. Patrickut, ku marshuesit kalojnë para saj dhe përfundon në 79th Street. Fyllat dhe gajdet, daullet e shoqërive kulturore Emerald të NYPD-s kalojnë me ritëm të fuqishëm, ndërsa tingujt e tyre jehojnë midis ndërtesave të larta. Pas tyre vijnë bandat marshuese të shkollave të mesme nga New Jersey dhe New Yorku, me uniforma të gjelbta dhe shamrock, e cila është kudo. Vallëzuesit irlandez të ardhur enkas nga vendorgjina e tyre kërcejnë step dancers, me këmbët që godasin tokën si bulluma, duke bërë turmën të egzaltohet. Kurse parakalojnë njëri pas tjetrit kuadratet e policisë, trupat e gardës kombëtare të New Yorkut, madje edhe grupe nga Park Police dhe State Troops, të gjithë në formacion perfekt, duke përfaqësuar krenarinë irlandeze amerikane që daton që nga viti 1762. Fighting 69th e gardës kombëtare të New Yorkut e hapi paradën për herën e 175, duke vendosur tonin ushtarak dhe e solemn. Grand Marshalli i këtij viti Robert McCain, bashkëkryetar i New Age Capital Group dhe kryetari i bordit të Irish Arts Center, theksoi lidhjen e thellë historike të irlandezëve në Shtetet e Bashkuara. Kjo paradë është mishërimi i marrëdhënies së përjetshme mes Irlandës dhe New Yorkut. Irlandezët erdhën këtu kur nuk kishte punë për ta dhe e ndërtuan këtë qytet, tha McCain. Ai thuhet se ka punuar për dekada për të forcuar lidhjet midis dy vendeve dhe sot marshon me krenari së bashku me ndihmësit e tij nga të gjitha qarqet e qytetit. Midis zyrtarëve të spikatur në këtë paradë janë dhe kryetari i bashkisë Zohran Mamdani, komisionerja e policisë Jessica Tish dhe guvernatorja Kathy Hochul, të gjithë duke festuar këtë traditë që bashkon miliona njerëz nga gjithë bota. Guvernatorja Hochul, me rrënjë irlandeze, u shpreh krenare për trashëgiminë e saj. Kryebashkiaku i New Yorkut, zoti Mamdani, pas mëngjesit tradicional në Gracie Mansion dhe meshës në katedralen e St. Patrick, u përshëndet me duartërkitje dhe me një fshkëllim ndërsa parakalonte përgjatë rrugës. Mbështetësit e Trumpit vërshëlluan kryebashkiakun Zohran Mamdani dhe guvernatoren Kathy Hochul dhe thënisnin USA, USA, ndërsa po marshonin uniformat blu të NYPD-s dhe gardës kombëtare në paradën e ditës së St. Patrick në New York City dhe Fifth Avenue. Një grup i MAGA i vendosur përballë Trump Tower vallëvitën flamurin e Trumpit dhe shpërthyen duke thirrur USA, USA, ndërsa mbanin një banderol të gjatë ku ishte shkruar "No Socialism, we are all Charlie Kirk". Qëndron kryepiskopi Ronald Hicks, i cili përshëndetet me të gjithë pjesëmarrësit në një buzëqeshje të gjerë, madje provoi për pak çaste një kapele jeshile.
Sean Patrick ishte misioner që solli besimin dhe mirësinë, ai mbolli farat e fesë që ende luzojnë sot. Ai nuk është vetëm i shenjtë i së shkuarës, por prania e gjallë në zemrat tona, tha ai, duke shtuar se mesazhi i tij për New Yorkun është i thjeshtë, i mënyrës paqeje, dashurie dhe uniteti, besimi që nuk është vetëm festë, por jetë e përditshme e newyorkesëve, tha ai. Kjo paradë nuk është thjesht një mashinë, ajo është thjesht një festë e trashëgimisë, mbi 150.000 marshues, pa ato floats komerciale, vetëm me formacione njerëzish, muzikë, valle dhe frymë irlandeze e pushtojnë sheshin për 5 orë në të gjelbërt dhe kudo valvitet flamurit trikolor, jeshil, bardh dhe portokalli. Turmat valviten edhe flamurit e festës jeshile Shamrock dhe këndojnë këngën When Irish Are Smiling. Është një moment magjik ku New Yorku multikulturor që tregon se si traditat e lashta mund të jetojnë dhe të frymëzojnë brezat e tërë. Përfshirë edhe ne shqiptarët që jetojmë këtu e festojmë unitetin dhe krenarinë kulturore me një paradë simbolike për çdo vjet. Në turm, gëzimi ishte për të gjithë. Fëmijë për të parë prindit e tyre zjarfiks, policë duke marshuar, familjet irlandeze amerikane që festuan me stileve të Emerald Society. New Yorkut me një lumë jeshil që rreth drejt historisë dhe festës. Ditë do të thotë krenari irlandeze dhe irlandeze amerikane dhe gëzim për çdo që merr pjesë. Pak se para të niste parada dhe pse një zjarr i madh shpërtheu në çatin e një ndërtese 27 katëshe afër fillimit të rrugës Madison, parada nisi në kohë dhe nuk u ndikua. Kjo është traditë e pathyeshme 265 vjetore, radhësi kur nuk është anuluar për mot keq, as për shi, as për borë dhe as për erë. Fifth Avenue la pas një gjurmë tingush, bagpipash, vallëzimesh, flamush irlandez dhe kujtimesh të ngrota. Në një qytet që nuk ndalet kurrë, parada e Sean Patrick mbetet simbol i qëndrueshmërisë dhe trashëgimisë dhe bashkimit, një festë që i përket të gjithëve, pavarësisht prej ardhjes. Ndërsa fyllat dhe gajdet vazhdonin të tingëllojnë nëpër qytetin e New Yorkut, irlandezët e Amerikës mbushen pubet dhe klubet e baret, duke festuar me birra dhe duke shndruar qytetin e New Yorkut në një lumë jeshil që rrjedh drejt historisë dhe festës.
Patrick's Day. St. Patrick's Day. St. Patrick's Day, New York City, për televizionin Kultura Shqiptare, Beqir Sina.